Një 24 vjeçari quajtur Komrom Zukurov dhe me origjinë nga Tadzhikistani mbrëmjen e sejntes u vunë pranga nga policia në bulevardin Zogu i parë në Tiranë. Ai ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga gjykata federale në Karlsruhe të Gjermanisë, pasi ai dyshohet si antar dhe pjesëmarrës në një organizatë të huaj terroriste e themeluar si celulë terroriste në Gjermani për të bërë xhihad në emër të ISIS. Burime për Top Channel bëjnë me dije se 24 vjeçari kishte hyrë në vendin tonë nëpërmjet aeroportit të Rinasit në datën 17 shkurt, i cili në Tiranë dyshohet se jetonte tek disa të njohur të tij, edhe ata nga Tadzhikistani. Komrom Zukurov është pjesë e një grupi terroristësh ku pesë prej tyre u arrestuan nga policia gjermane në datën 15 prill në Berlin, duke goditur kështu edhe celulën e tyre. Ata kishin parashikuar të kryenin sulme ndaj individëve, të cilët kanë qenë kritik të Islamit, e po ashtu kishin parashikuar të ndërmerrin sulme terroriste në bazat e forcave amerikane në Gjermani. Plani i sulmeve të tyre, sipas prokurorisë gjermane, ka qenë edhe Tadzhikistani, vendi i tyre i origjinës. Siç raportojnë edhe mediat gjermane, dy nga të dyshuarit kanë udhëtuar edhe në Shqipëri për të kryer një atentat, për të cilin do të pagueshin 36.000 euro, por plani i tyre dështoi dhe ata u rikthyen përsëri në Gjermani. Ndërkaq operacioni për kapjen e 24 vjeçarit terrorist në vendin ton, Komrom Zukurov, u organizua nga antiterrori i vendit ton dhe ndërkaq hetimi vijon për të parë të tjera lidhje të tij. Tashmë dosja e Zukurov është në dorë të prokurorisë së Tiranës, nga ku më pas do të kryen edhe procedurat për ekstradimin e tij drejt Gjermanisë.